Do të vijojmë më tej të nderuar televizionistë, kemi mbaruar me pjesën e parë të edicionit qendror të lajmeve, jemi në momentin e intervistës. Do t'i rikthehemi politikës dhe do t'i rikthehemi programit qeverisë së Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, një program që në fakt ka ditë që ka filluar të negociohet me dy përfaqësues të dy partive, zotin Ilir Beqa dhe zotin Edmond Xhinasto. Të parin e kemi sot të ftuar në studio. Zoti Beqa, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit. Sekretar për programin, në çfarë faze jeni dhe çfarë është bërë deri tani në takimet që keni pasur edhe me zotin Xhinasto? Ne vijojmë nga puna për disa javësh tashmë për të përgatitur programin e qeverisë për 300 ditë para. Programi i koalicionit që doli fitues nga zgjedhjet e 23 qershorit. Sigurisht që unë dhe kolegu Xhinasto e bashkërendojmë gjithë këtë punë, këtë aktivitet, por janë të përfshirë shumë të tepër njerëz, përfaqësues nga të dyja besoj partitë, njerëz që kanë angazhime politike në parti, por kanë edhe, le të themi, eksperiencë profesionale në sektor të ndryshëm. Besoj se në fund të kësaj jave e do të kemi gati draftin e parë dhe do të dorëzojmë tek drejtuesit e dy partive, tek leadershipi i partisë. Çfarë parimesh po ndiqen për përgatitjen e programit për bashkët? Po merren pak a shumë programet elektorale të dy partive, po shihen ku përputhen e ku ndahen ato? Sigurisht, baza është janë programet elektorale të dy partive, por edhe karta e parimeve e koalicionit e nënshkruar në Shkodër gjatë muajit prill. Kështu që nisur nga kjo, unë do të thoja që në fakt procesi nuk është një proces i mirëfillt negocimi, por është një proces bashkërendimi. Ne kemi marrë me radhë çështjet themelore që ka vendi, në këtë mënyrë kemi punuar dhe për rjedhoj aty kemi nxjerrë në diskutim sugjerimet, propozimet e të dy partive për të përmbledhur pasaj në propozime të integruara të programit qeverisës të koalicionit. Metodologjia ka qenë kryesisht i marrë me çështjen, me propozimin për zgjidhje, me nevojën për rregullime ligjore për të mbështetur zgjidhjen, me nevojën për rregullime institucionale për të bërë të mundshme zbatimin e zgjidhjes dhe për nevojën e mjeteve financiare të domosdoshme për të realizuar zbatuar një program të tillë. Duke mbledhur bashkë nevojat e ndryshme financiare, duke pasur parasysh mundësitë që ka ekonomia e vendit për të gjeneruar të ardhurave që do të hyjnë në buxhetin e shtetit, duke marrë parasysh dhe ndihmat e mundshme që mund të vinë dhe kufit optimal të këtyre ndihmave, po përcaktojmë gjithashtu edhe kush është politika fiskale e cila do të jetë e nevojshme për të mbështetur zbatimin e këtij programi. Për fat mirë, puna ka ecur me ritëm, sepse të dyja programet kanë si qëllimin e tyre kryesor punësimin. Në funksion të punësimit, të dyja programet edhe veç e veç kanë identifikuar nevojën e një modeli të ri ekonomik dhe për më tepër kolonat kryesore të zhvillimit të këtij modeli janë praktikisht identike. E kuptoj. Kjo e ka bërë, le të themi, më të lehtë vazhdimin e punës sektor pas sektori, çështje pas çështje. Tjetër, të tjera gjëra po themi janë premtuar gjatë fushatës elektorale dhe një tjetër panoramë për situatën ekonomike, për arkat e shtetit, të cilat janë bosh, janë paraqitur nga Partia Socialiste, po pse jo edhe nga Lëvizja Socialiste për Integrim pas zgjedhjeve të 23 qershorit. Ky program do ta marrë parasysh situatën ekonomike në vend, duke marrë parasysh edhe rekomandimet që janë bërë nga Banka Botërore, nuk do të ketë shumë mundësi për investime apo për shpenzime. Patyshim që programi 300 ditëve ka brenda vetes nevojën e domosdoshme. Është një program i qeverisë të kursyer. Është një program i një qeverisjeje që në radhë parë ka marrë përsipër të zgjidh hallet që ka Shqipëria. Pra këtë është votuar në shumicë ndërmuese nga 1 milion shqiptar. Programi 300 ditëve do të ketë patjetër brenda masat e 100 ditëve, të cilat përpiqen të vendosin normalitetin dhe stabilitetin në disa aspekte shumë të rëndësishme dhe emergjente, siç është stabiliteti normaliteti fiskal, ai i rendit publik, ai i
keq përdorimit që po i ndodh territorit dhe mjedisit, pavarësisht se nuk kemi qenë shëmbullor këta 20 vjet, nuk është se u çthurëm tani. Këto muaj, por këto muaj kemi hequr frerët. Kemi një situatë problematike energjetike në vend. Vazhdon Shqipëria të jetë gjithmonë në presionin situatë energjetike që mund të kthehet në çdo moment pengesë për furnizimin normal të familjarëve dhe për zhvillimin e ekonomisë. Duhet gjithashtu ka parasysh faktin që duhen të gjithë masat e nevojshme, angazhimet maksimale që të shfrytëzojmë mundësinë që kemi që në 10 orë të ardhshëm të marrim statusin e vendit kandidat. E kuptoj, këto janë prioritetet. Të 100 ditëve. Ndërkohë programi 300 ditëve akomodon pjesën 100 ditëve dhe sigurisht hedh bazat për zbatimin e programit 4 vjeçar. Mbetemi pak tek ekonomia, duke qenë se nga aty do të nisin të gjitha, nga aty do të shihet edhe se si do të qeverisi Alianca PS-LSI nga shtatori e tutje. Zoti Berisha sot në mbledhjen e qeverisë ka miratuar rritjen e pagave të pensioneve dhe ka kërkuar mazhorancës së re të mos përhapi panik, sepse arkat e shtetit nuk janë bosh. Fondi për pagat dhe për pensionet është 100% i garantuar, ka thënë kryeministri. Në fakt, si është situata? Kur do ta marrim vesh të vërtetën, zoti Beqa? Dhe kush do të na e thotë? Berisha ka 22 vjet që gënjen politik. Unë nuk pres që të heqë dorë nga ky vesi i tij as këto ditë. Nëse është ashtu siç pretendon ai, burim le të bëj prezent treguesit fiskal. Ka që nga muaj mars, që treguesit, pra edhe treguesit e muajit mars janë publik, pastaj prilli, maji, qershori janë disponibël për publikun. Le ta filloj nga kjo. Është detyrimi minimal që ka, aq më shumë që pretendon që ka krijuar Shqipërinë digjitale. Së dyti, ne nuk jemi të surprizuar nga kjo situatë. E dim që do të ndodhte kështu, e kemi paralajmëruar, jemi të vetëdijshëm që nuk e njohim të keqen në detaje, në kapilaritet, sepse nuk mund ta njohësh duke mos qenë në zyrë dhe në mungesën e plotë të transparencës dhe informacionit. Ju thatë kush do ta bëj? Është detyrë e qeverisë tonë ta bëjë të transparencë. Në bërjen e transparencës jemi angazhuar të shfrytëzojmë edhe kompani të specializuara. Kompani private? Private. Kompani private. Të specializuara që janë marrë me auditin në aspekte ndryshme. Sigurisht në funksion të kërkesës dhe detyrës që do t'i jepet nga qeveria. Vjen ndesh kjo me kushtetutën duke marrë parasysh që financat e vendit mund të kontrollohen vetëm nga institucionet e përcaktuara me ligj, KLSH etj. Atëherë është hedhur edhe kjo ide, është hedhur edhe ky dyshim, janë munduar ta sqarojnë disa eksponent, nuk ka pasur shumë qartësi në këtë pikë. Unë po ju jap një eksperiencë personale. Më thuaj. Thjesht meqense kjo bisedë në vitin 2005 financat e Institutit Sigurisë Shoqërore, ku unë kam punuar për shumë vite, janë audituar nga Deloitte, për periudhën nga 2000 deri në 2004. Pra, një kompani e huaj ka bërë auditim me kërkesë të institucionit, pra kërkesa për si do të jetë e qeverisë shqiptare, do të angazhoj një kompani, sepse auditi nuk do të jetë thjesht gjendja në arkën e shtetit, në kuptimin e parasë fizike dhe likuiditetit, por do të jetë vlerësimi i të gjithë detyrimeve. Nuk kemi të zotë ta bëjmë vetë këtë audit, zoti Beqa, apo nuk kemi të besueshëm sa ç'duhet? Unë do të thoja që duhet një kompani e huaj për të bërë një auditim. Unë do të thoja që janë të dyja. Janë të dyja. Për më tepër, gjykojmë që na duhet dhe shpejtësi në njohjen sa më të mirë situatës dhe për më tepër bërjen me dije publikut se kush është realiteti i asaj çfarë ka në Shqipëri. Është i rëndësishëm shumë të njohim në detaje angazhimet që ka marrë qeveria, ose detyrimet që ajo ka, sepse nuk është fjala këtu vetëm se do të paguhen pagat, pensionet, përfitimet, ndihma ekonomike, por qeveria ka një listë me faturat papaguara. Qeveria ka një listë projektesh të kontraktuara pa patur para. Qeveria ka një listë me vendime gjykatash të humbura, të cilat janë detyrime që do duhet të shlyej. Të gjitha këto është e domosdoshme të vlerësohen me saktësi, me detaj dhe t'i bëjnë njohur publikut. A mund të ndodhë që ky audit të mos dali edhe kaq negativ sa i përket financave të Shqipërisë? Se paraqyjojmë. Le t'ja lëm. Nuk e paraqyjojmë. Por fakti që në 6 muaj qeveria me dhënat që bëhen disponibël ka ezëruar 96% të asaj që fundmarrit mund të jetë deficiti për gjithë vitin.
apo që në 6 muaj ka shteruar 90% të kufirit të huamarrjes për gjithë vitin, është një fakt evident. Kështu që me çfarë parash do të qeverisni zoti Beqa? E keni menduar ku do t'i gjeni parat për të nisur qeverisjen, qoftë edhe për të menaxhuar situatën në muajt e parë? Sigurisht që e domosdoshme. Çfarë presim? Nga presim të na vinë ndihma financiare? Është e domosdoshme që të vëjmë rregull në financat publike. Ne konstatojmë që në 2-3 muajt e fundit ka një rënje shumë të madhe të mbledhjes së të ardhurave, e cila është më e madhe se sa pasojat e krizës ekonomike. Nga një qoftë se thuhet nga njëra anë që ka rritje ekonomike, thotin stati 1.7% në muajin e parë, apo tregues të tjerë, fakti që mblidhen të ardhurat shumë më pak se para një viti do të thotë që ka, me sa duket, evazion shumë të madh. Ka ndoshta evazion sepse me qëllim të marrjes votës, dhe kjo një mënyrë është mënyrë e kamufluar për ta bler votën, i kanë shkelur syrin, kanë thënë mos pagoni. Mbas zgjedhjeve ndoshta ka dhe shturje të administratës fiskale, e cila me sa duket ndjehet e dëshpëruar sepse është e zhytur në zullum dhe di që do të përballet shumë shpejt me përgjegjësitë të kësaj gjëje. Por ne do të garantojmë patjetër me çdo kusht vijimsinë e pagesës së pagave, të pensioneve, të ndihmës ekonomike dhe të përfitimeve për personat me hapësirë kufizuar. Do t'ju duhet të hiqni dorë nga një pjesë e premtimeve elektorale për heqje të taksave, për shëndetësi falas, në qoftë se do t'jetë e gjatë periudha e vështirësisë ekonomike? Ne kemi një plan të qartë se si do të ndërhyjmë brenda 300 ditëve për të vënë lëvizje ekonominë, dhe patyshim kjo vënje në lëvizje ekonomisë do të gjeneroj edhe më shumë të ardhura. Dhe synimi do tjetë të zbatoni dhe ju garantoj që të pak të në një anar, taksa e biznesit vogël do të hiqet, të vëshëja në shëndetësi do të hiqet, dhe brënda 300 ditëve, shqiptare do të njën edhe me skemën e progresivitetit në tatimin vitardat. E kuptoj. Çfarë do të ndodhë me fondin monetar ndërkombëtar? Ju keni deklaruar që do të rishikoni marrëdhëniet e Shqipërisë me FMN-n, do të rishikoni një marrëveshje, po akoma nuk është qartësuar se si do të jenë termat e marrëveshjes, si do të ndryshojnë termat e marrëveshjes Shqipëri-FMN. Më shumë i nxitur nga media, mendoj unë, opinioni ka një lloj urie për të paraprirë ngjarjeve. Qeveria do të fillojë, le të themi, në rastin më të mirë me 10 shtator. Dhe pa ulur me FMN-n, sepse nëse ka një marrëveshje me Dispalesh, ka bisedime me Dispalesh. Pa ulur ju nuk me keni palet, një synim të qartë akoma. Do të shihni nga bisedimet. Ne duam të kemi marrëdhënie më të ngushta me FMN-n. Sigurisht që këto marrëdhënie nuk mund të jenë si ato 2005-s, për vetë faktin e stadit të klasifikimit të Shqipërisë. Shqipëria nuk klasifikohet më si një vend i varfër, klasifikohet si një vend me të ardhurat mesme, pavarësisht se ne kemi shqetësimet tona se ky vend me të ardhurat mesme e ka rritur shumë polaritetin brenda shoqërisë, por ky është një aspekt i dytë. Sigurisht që FMN-ja vet është e interesuar që Shqipëria të ketë zhvillim të qëndrueshëm, Shqipëria të ketë zbutje të varfërisë. Praktikisht edhe vet në FMN mendimi politik dhe ekonomik ka evoluar. Vetë FMN-ja nuk është më ajo e 2005-s apo e 2008-s. Përgjithsisht institucionet e Bretton Woods-it kanë evoluar mbas asaj që ndodhi në botë me Greqinë dhe me gjithë krizën globale. Greqia ishte një nga rastet më specifik, më i skajshëm dhe që neve na efektoi më shumë për afërsinë dhe për marrëdhëniet shumë ngushta ekonomike që kemi. Zoti Beqa, a pretendoni apo prisni ju të përfitoni nga ajo kredia që nuk e përfitoi qeveria aktuale dot e Bankës Botërore? Sa shanse ka ta përfitojmë atë kredi? Sigurisht shanset janë shumë të mëdha. Do të jepte një dorë të mirë ekonomisë? Ajo dorë të mirë ndoshta do të ishte llaf shumë i madh, sepse ekonomia po sigurisht nxitje, injeksion do të ishte. Padyshim që një institucion serioz si Banka Botërore e i bashkëndon gjithmonë kredit apo mundësitë financiare me një set rekomandimesh, nga njëherë quhen dhe kushte, dhe mund të jenë dhe kushte, po duhet jemi të vetëdijshëm që janë kushte jo restriktive. Janë kushte për të patur një zhvillim më afatgjatë, një zhvillim më të qëndrueshëm, një zhvillim më të harmonizuar në sektorëve, po për më tepër Banka Botërore, sidomos nën presidencën e re, është shumë e fokusuar tek rritja përfshirëse,
tek rritja e mençur dhe tek rritja, le të themi, e qëndrueshme. E kuptoj. Kështu që me Bankën Botërore, me Fondin Monetar, po dhe me shumë institucione të rëndësishme ndërkombëtare, po dhe me donator bilateral, do të punojmë ngushtësisht, sepse jemi të vetëdijshëm që ndihma e tyre na duhet jo vetëm për paratë, por edhe për eksperiencën, për njohuritë, për modelet. Ne jemi të vetëdijshëm që në Shqipëri në shumë aspekte duhet ndryshuar sistemi. Me të njëjtat para, dy sisteme ndryshme mund gjenerojnë outputë krejt të ndryshme. Flasim për një çështje tjetër, edhe për këtë ka goxha kuriozitet në publik sa i përket ekipit që do të qeverisë. Kush do të jetë në qeveri e kush do të qëndrojë në parlament? Si do të ndahet mandati i deputetit? Ka filluar të diskutohet kjo gjë në Partinë Socialiste? Sigurisht, ndarja e mandatit të deputetit nga pozicioni ministrit është një diskutim që për publikun është i këtyre javëve, edhe i fushatës, ne me njëri tjetrin në një rreth relativisht më të ngushtë e kemi diskutuar që para vitit ri. Pra për ne nuk ishte një ju keni qenë të gjithë dakord për një vendim të tillë. E kemi diskutuar. E keni diskutuar. Kemi diskutuar dhe padyshim kemi dhënë opsionet tona, kemi diskutuar avantazhet, dizavantazhet e mundshme për të patur. Po besoj edhe në këtë fazë janë duke u diskutuar emrat që do të jenë në qeveri, kush do të qëndrojë në parlament, se edhe shumë kohë nuk ka për të për të ndërtuar ekipin. Kohë ka mjaftueshëm se bëhet fjalë edhe për të paktën gati 2 muaj. Po un jam praktikisht sonte personi papërshtatshëm për të kënaqur këshërinë e publikut apo dhe interesin tuaj për të folur për emra. Ju mund të flisni për veten tuaj, zoti Beqja, do ta lini, do të ishit i gatshëm ta lini mandatin për qeverinë? Jemi ende në fazën e plotësimit të programit. Unë ju thash në metodologjinë që kemi ndjekur, po përcaktojmë edhe rregullimet e nevojshme institucionale për zbatuar atë program. Dhe kjo do të krijojë para kryeministrit idenë e kush do të jetë organigrama institucioneve që do të zbatojnë programin. Në këto moment do të kemi një ide më të qartë të portofoleve të nevojshme dhe padyshim kush do të jetë ku. Sipas portofoleve do të ketë një përputhje midis atij që do të personet duke gërshetuar staturën politike, profilin, me profilin, eksperiencën. Ju vetë do ta lini mandatin zotë Beqja? Lidhur tek pyetja konkrete, a do ta lija unë mandatin për një propozim të tillë? Mendoj se përsëri është shpejt, për sa kohë nuk ka një ftesë nga kryeministri për dhënë pjesë e kabinetit, është një gjë që do të diskutohet konkretisht kur të vijë momenti. Në parim, unë jam pjesë e grupit parlamentar i cili është bashkuar me këtë vendim apo ide apo qasje që do të ketë kryeministri në formimin e kabinetit. Pjesë e grupit parlamentar që është bashkuar me këtë ide, ka të tjerë që nuk janë bashkuar me këtë ide brenda grupit? Po mund t'i pyesni vetë. Okej. Okay. Zoti Beqja, unë të falenderoj që ishit sot me ne. Kemi shfrytzuar gjithkohon që kishim dispozicion për intervistën e mbrëmjes. Faleminderit që na ndoqët të dashur miq. Ky ishte edicioni qendror i lajmeve. Mos harroni të na ndiqni edhe në faqen tonë të internetit oranews.tv është adresa jone përheshme. Aty do të gjeni të rejat më të fundit e programet tona live. Bashk do të ritakohemi më vonë. Mirupafshim.